Eu vou ver se eu pedi uma, tipo, Nessa, no constituição nós dar vão, po... Nessa, que eu vi deu del pak ma vão, tá, mas pra não é que eu pedi uma e tu não entra em conta, me comptar. Sa em que eu pedi uma, po do me thonë edhe, po do me reagu e të gëta Joshi, që ka dol trajleri, që është, oh my god, një loj shqipe, unë s'di, kam janë nisë me full për gëta, gëta pen që shqipe ka dol, ku e kum pos vesh 14 vjetë, edhe e kum di se kum kon një ndër lojrave ma të shumë pritura, ma anticipated, prej krejt industris të lojrave që janë krejt, apo më kuptani, krejt, mos ti përmeni tash lojrat e tjera, amon, gëta Joshi, e di që ka pos me athyre kurit në gjdo loje, gjdo senit, mirë po, na kena me reagu shqipe, kena me këshur, se qysh kom u duk, tash, në qëse do këtë shqipe keq, ne, se keq nuk duk, Këtë ama po do me thonë që më kom kon real. Një person që shqipe kom me kalzu realitetin se qysh kom kon, apo më kuptani. Unë e di shqipe se këta pens që ka qenë një ndërlojave ma të preferume, edhe të njerëzive, keni po, çdo njeri goti e lunë qatë loja dhe fëmija që i ka 12 vjetë e lunë atin. Edhe unë e mojnë me si sot, kur ka dollë këta pens që shqipe, i kom pas 14 vjetë une, djali vëllovi tem, unë e më kon atër në shkollë, mesme. Po, jo, në shkollë fillore, më falni, në shkollë fillore më kam pak para se me dalë të mesmen. Kështu që shipe, kaloj djali vllavit, kur e kum ble unë çat loja kum ble aty, edhe ai e kaloj. Unë atëherë shipe se më kon fancy gëtas. Edhe e kum po që luj kaj me gëta pension me kerra atin. Tu ejs në për qytet, tu i rrej njerëz, tu ishem çon ke luj pa lidhje. Thoshem çysh po të luat, a ku ka e mirë e pyqem, ato ai thëkë, "Oh, u atin o bac", më thotë, "O bac, u kno, çat u luj shumë e mirë, ku ka gëtaja?" Unë e di që është gëtaja, se kom lëtë gëta San Andreas, gëta Treshin, Vice City, Liberty City, na mu Dë qysh gëta pen që mu ka doke njetë, si kur këta tjerat. Po tani, kërë shishëm ato të lujt, hajtë e provoj shalun e pak, edhe kom po që është perfect luj. Kështu që shqipe s'ka fjallë për ato. Kështu që Rockstar Games e shqipe na kalon me prit neve që 11 vjetë, para menë në 2013 në kur ka dollë. Që 11 vjetë, nëse që 10 vjetë, amon gati 11, po bon, na kalon të prit o vlo për një trailer. Amon dine shqipe se që ta 11 vjetë, 11 vite, ja kanë vlejt me prej. Ta shumë shqipe se që kanë bo, okej? Okay? Kështu që shqipe kumit e Rockstar Games me jakëshur trailerin, oh my god, për 13 orë, 60 milion edhe plus janë blokue. Ky qitu mundet mi pos një 150 milion, po jo kanë blokue. Edhe shqipët e mija mas pari pe këshyrum, se qysh komu kon loja, pasit kryet trajleri do foli une, apo më kuptani, kështu që mas të foli ndë ndërko që është trajleri tu kalzu, se pa lidhe, okej. Okay. Oh my god, jem shumë i emocionu më burë se qysh komu du këta gjoshi. Edhe di shqipë se të këta pens që s'kum bon shumë video une. Vetam që e kum kry story, ose që e kum lejt në dy moca, me dy moca më duke. Mirë, po ju premtaj shqipë se këta gjoshi kum kon një ndërlujrave që kom e lujt shumë. Na është ta kom e bo shumë epizod epizoda me këtë luaj, atë qyshtajnë ata kom ja qit i nyrën, kom ja hek i nyrën luaj, do me thonë qatë shumë kom e lujt. Kështu që shqipe mos foli ma shumë se e kum të prur në ashtë të fol. Huh, oh my god, nja, dy, e gjys! Ajde me bismillah, ajde ta shumë par lu. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. M'fal një se, a ko, kotër ka, oh my god, m'fal një shqipe. Oh my god, parë, që pa bu dollë jam, ku marru kotër ka me prejkë. Më falni, vazhdoj për sëri. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Haha, kjo. She tried to make me loyal, but she pushed me. Yeah, we were desperate now. We had each other before. When? Look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust? Trust. Okej, mi u kallu shipe, une e di, adin të shkom fjo shipe, nuk po tha me keqe, shumë trailer mi, edhe e di se me nëzi se kum prit, me nëzi se kum prit shipe me orë trailer, se mo që 11 vjetë na kanë myto vlo, kjo Rockstar
i vënën lojat, i vënën, veç kur ti qet lojat, i prish kreta industrit e tjera të lojnave. Kështu që, se një parë që më karon në synë Shqipeon është se gëtaja po ka shumë, normal, dijet se gëtaja Shqipeon është për fëmin të rritët, ata që janë plus 16 vjetë, se ajnë të po shumë ka femna të zhveshta, nëjse, jo kretë zhveshta, mo, po du me thonë, shme thonë, pe, ka vlak si që janë senet të ronda për fëmi, po. Edhe kjo sen dijet që i pesepson është gëta, gëtaja i ka marak që të senet, dhe është kjetë si njetë role që ndodhen këto senet e këshia u po të mira. Edhe protagonisti, dy protagonista ku kanë, që ku ka Lucia, edhe që kjo djallë që shepa teme një arruva, për që të femna peti që e ka Lucia, edhe thjesht ku kanë burre grue, që qysh pishini edhe në shtrata, po. Dhe me thonë janë burre grue këta dytë. Edhe ku kanë, që shme thonë, një qift që po luftoj kanë bashkë. Edhe po dil ka loja Shqipën 2025. Dhe me thonë, sa i bjerë, ama nuk për në kalzon 2025 anë fillim, anë barim, anë mes, apo më këptani. Natyra Shqipën shumë e bukur pasha zotën, pa fjallë, oh my god. Edhe po thonë Shqipën për gëta gjoshin që ka me pos mopën, hartën, 2 herë, dirin 4 herë, matë modhe se të gëta pensit. Gëta 5 që përshemë le ka posë që kaqë, këta 6 që ka me posë 3 fish, adhen. Edhe ka me posë shumë qytete ka me shku tek me shku. Që shumë t'i po Shqipe kjo loja pasha zote ka me thysh dhere kërë, që shumë t'i po dhe une natyren, oh my god, qëfar vibe apo mja pa. Shumë po ma jep Shqipe një vibe të mirë, gëtaja, pasha që kjo gëta 6. Ekstrem një vibe të mirë po ma jep, a. A mo apet, une ku menu Shqipe se mos ka mu kone edhe Franklini këtu, Michael DeSonta, edhe Trevori. Adhen, dëshish me një fjallë, me nëjshë mësë edhe ata dytë, ata tretë, kanë me inë këtu, ka mu vazhdu suri, kinë se që kjo Lucia me që djallin, ka mu bo shak me Michaelin, adin edhe kanë me, adin se, ta është gjithë Shqipëna jena mësu me Michaelin aty, adini, Michaeli, Trevori, Franklini, se smujmë Shqipë tash na me thonë që gëta Gjosh është maj mirë se gëta Penshi, adin, unë smujmë me thonë që gëta Gjosh është maj mirë se Penshi, jo, të dyat njëjtë, amo, Gëta 5 që edhe pëse është bon në atë ku ma iret, grafika si ka posë si kur që kjo gëta 6. Se kjo normal kanë pënue ma shumë edhe është teknologjia ma e rejë se në venë. Amo gëta 5 që apet është elizishme, adit prena në fokti. Amo gëta 6 që shqipe normal që ka shumë sene ma të mirë se gëta 5 që nuk mujna me shtin lista. Ashtë kjo dhe me thonë mundet gjitha spekt me e mund gëta 5 që edhe që shpeshone e mund sepse grafikën e ka ekstrem. Që ka në Shqipe njerës. Edhe tjetëri lajmë Shqipe që e kumë lexu për këta gjoshin fakt ishë se 75% të banisave, të ndërtisave që jenë në për këtë lojen jenë që shme thonë Shqipëmër jenë të hopëra. Dhe me thonë 75% të banisave, ndërtisave ti mune shme një mrejnë ndërtis. Edhe me bon e se që që për mi bon Shqipe akses, për mi dhonë akses banisave, për me i mrejna on shumë e vështir me kriju të loj. Se atë shumë banisa ka edhe ti me i mrena, dhe në është e vështirë. Mirë po Rockstar i ka pënu shumë, por që ato një vjetë apo, sa me thonë mërë, sa mu i pipjen. 11 vjetë ka pënu shumë për që tonë. Kështu që Shqipe, une që kash po kom qef me aulon juve këtë trailerin, amo manin men Shqipe se kjo është vetëm trailer nishi. Kjo Shqipe është trailer nishi, kanë me orë 3 trailera, që shkanë orë të Red Dead Redemption. Trailer nishi, trailer dyshi dhe trailer trishi. Kështu që mazi po vinë ka Shqipën 2025 dhe nuk ku ka shumë larkë, se 2025 nuk ka shumë larkë, dhe me thonë mas një vjetë. Dhe me thonë, në 2024 ton po im tash, që i bjenë diku mas një vjetë e gjysë, nashta del. Edhe, ko mu konë nashta personin që ko me lytë mas shumë të gëta gjoshën, që të ku jëmë, madhe nune, se natyra, oh my god bro. Që kjo është loja Shqipe, gëtaja Shqipe i ka që të sene. Kjo loj dhjet se nuk rekomandohet për ata që janë ma pak se 14 vjeta, 15. Ka që ka qenë Shqipe kjo trailer, më kalzën i kryt komente që ka menën ju për gëta gjoshin. Unë e Shqipe vota jemë është 10-10, është loj perfekte, pasha zote, me nëzis po pres me dal. E di Shqipe që gjdo fan se e ka prit me gjithë shef këto. Kështu që Shqipe... Më kalëzën një në komente edhe më së arani Shqipe, ma interesant që është bënë një like që të dio. Kush po e pret me padurim edhe kujti ka pëlqy, bënë një like, like, like. Like, comment, subscribe, edhe mirë po fshin.